Nuk dihej se ku ndodhej, mjekja shqiptare shfaqet në flotiljen pranë Gazës. Pas një periudhe të gjatë, pas një lloj informacioni mbi vendodhjen e saj, aktivistja dhe mjekja shqiptare nga Gjermania, Albulena Fazliu, është shfaqur nga bordi i anijes Conscience, ndërgjegja e cila është pjesë e një flotilje ndërkombëtare që po lundron drejt ripit të Gazës. Fazliu, e cila ushtron profesionin e anestezistes në Gjermani, është bërë pjesë e kësaj nisme humanitare së bashku me rreth 100 mjek dhe gazetar nga vende të ndryshme të botës. Flotilja synon të dërgojë ndihmë dhe shpreh solidaritet për popullatën civile palestineze dhe veçanërisht për mjekët dhe gazetarët që sipas saj janë objektiva të sulmeve sistematike. Quhem Albulena Fazliu, jam doktoresh, jam anesteziste dhe punoj dhe jetoj në Gjermani, ka thënë ajo në mesazh të regjistruar nga bordi i anijes. Ajo denoncoi për veprimet e Izraelit në territorin palestinez. Ka 80 vite që shteti zionist i Izraelit vazhdon të vrasë popullatën civile në Palestinë, ndërta fëmijë, sidomos mjekët dhe gazetarët të vriten në mënyrë sistematike. Fazliu tha se ndodhet në këtë flotilje për të ngritur zërin për të drejtat themelore të njeriut, si siguria dhe liria, që sipas saj po shkelen rënd në territoret palestineze. E drejta për siguri dhe liri është e drejtë themelore e njeriut, shtoi ajo. Për momentin jam në anijen Conscience, ose në shqip ndërgjegja, me rreth 100 mjek dhe gazetar nga gjithë bota. Ne duam të shprehim me këtë iniciativë solidaritetin për mjekët dhe gazetarët palestinez të vrarë nga shteti kriminal izraelit, theksoi mjekja Fazliu. Misioni i flotiljes humanitare ka zgjuar interes të madh ndërkombëtar si një përpjekje simbolike për të tërhequr vëmendjen e botës ndaj krizës humanitare në Gaza dhe nevojës për mbështetje për viktimat civile. Fazliu tha se ndodhet në këtë flotilje për të ngritur zërin për të drejtat themelore të njeriut, si siguria dhe liria, që sipas saj po shkelen rënd në territoret palestineze. E drejta për siguri dhe liri është e drejtë themelore e njeriut, shtoi ajo. Për momentin jam në anijen Conscience, ose në shqip ndërgjegja, me rreth 100 mjekë gazetar nga gjithë bota. Ne duam të shprehim me këtë iniciativë solidaritetin për mjekët dhe gazetarët palestinez të vrarë nga shteti kriminal izraelit, shtoi ajo. Misioni flotës humanitare ka zgjuar interes të madh ndërkombëtar si përpjekje simbolike për të tërhequr vëmendjen e botës ndaj krizës humanitare në Gaza dhe nevojës për mbështetje për viktimat civile.